në fakt kjo është një temë që mund ishte sot shumë mirë edhe në CNN edhe në lajmet, ka qenë lajmet ndërkombëtare. Për rëndësinë e, zyrtare që është në New York Times që të hënën, kurse sot në Financial Times lajmi i dytë më rëndësishëm. Pra është diskutueshëm se flitet për një profil të lartë të administratës publike amerikane që ka pasur edhe një ndërthurje edhe për të kontrolluar disa procese që kishin të bëshin dhe me CIA-n në Kinë. Pra, ishte një profil shumë i plot i një funksionari të lartë shtetit amerikan të FBI të kundër inteligjencës në New York dhe pa tjetër ka pas bëjë dhe me shumë shtete, sidomos me influencat e politikës dhe të oligarkëve rus në Amerikë. I ka ndjekur për shumë vite, pra ka qenë i kësaj fushë. Dhe marrëdhënia e tij me politikën ndërkombëtare, patjetër që e ka sjellë takohet edhe me shumë njerëz dhe me politikë. Më shumë se kaq ne këtu në këtë cep të botës nuk mund të hyjmë kësaj, unë mund të them këtë që kjo periudhë mbas një ngrirje apo acarimi të marrëdhënieve si me Kinën dhe me Rusinë e ka futur dhe politikën dhe drejtësinë amerikane në një kurs për plasje me shumë nga interesa që deri dje i kanë lënë si sotto voce edhe për të kontrolluar marrëdhënie të ndryshme financiare dhe ekonomike, por viti i fundit ka qenë sidomos që me ndërhyrjen në zgjedhjet 2016 të Rusisë edhe më vonë, edhe përballja me Kinën dhe me Rusinë ka bërë që shumë nga këto marrëdhënie që mund të kenë qenë më të kuptueshme atëherë në botën politiko-financiare ekonomike të shikohen më shumë ngurt edhe më shumë mikroskop nga autoritetet amerikane. Kështu që është një sipari një ngjarje të madhe në Amerikë që ka të bëjë me politikën amerikane. Jo më kot ka qenë lajmi kryesor në New York Times dje dhe një lajmet kryesore sot në të gjithë mediat ndërkombëtare, sepse është një lëvizje tektonike. Në Shqipërinë kam përshtypjen duhet të jetë shkarazi. Si rast që e prek, sepse kryesoria është me oligarkun Deripaska që flitet kryesisht. Megjithatë, nuk na takon ne të flasim në këto momente më shumë sa dim. Dhe kaq është pjesa e Shqipërisë. Berisha ndërkohë do kërkoj komision hetimor për këtë. Apo është një lëvizje politike që edhe momenti që duhet shfrytzuar. Do isha çuditur nëse Berisha nuk do kërkonte komision hetimor. Megjithatë, kjo është një çështje drejtësisë amerikane dhe reaguar. Nuk besoj që ka lidhje me drejtësinë në Shqipëri.